Mirdita ka përkujtuar 70 vjetorin e vrasjes së mësuesit të popullit ndërrec Ndoi Gjoka. Aktivitetet organizuar nga bashkia vlerësuan punën e mësuesit që hapi shkolla në çdo fshat të Mirditës të sapo dal nga lufta e dytë botërore. Emri i Revardçit i bën dorë çdo epoke, ashtu siç ka ndodhur edhe me misionarët e Tritës Vetarësie. Historian dhe studiuesi cilësuan mësuesin e popullit, Ndrej Ndoi Gjoka unik në të gjithë Ballkanin, duke deklaruar se figura të tilla duhet i nderojmë në çdo kohë. Ne duhet i ruajmë këto figura, ne duhet i nderojmë. Ne duhet i nderojmë dhe respektojmë monumentet e tyre. Ndrej Ndoi Gjoka është mirditori i cili e nxori Mirditën nga kufit e Mirditës. Për të hapur shkollat e Mirditë, siç kishte ndikuar edhe për arsimin shqip në Kosovë, e bën atë vërtet mësuesin unikal. Pse nuk ka një tjetër shëmbulltyr të ngjashme? Mësuesi i popullit, Ndrej Ndoi Gjoka u vra më 17 janar 1946 nga persona që nuk donin hapjen e shkollave shqipe. Ai luajti një rol të rëndësishëm dhe në hapjen e shkollave në Kosovë, ku ka punuar për shumë vite si arsimtar. I cili u bë pishta